Shatari ti vjedhin pulën në kotec. Policia çon çështje në prokurori. Një rast sa i çuditshëm, aq edhe komik, është dërguar nga policia në prokurori, ndërkohë që krimet e rënda po ndodhin ditatitës në vend, por që kanë mbetur pa autor. Ngjarja ka ndodhur në prill të vitit 2019 në fshatin Mamurrës të rrethit Kurbin, por çfarë ka ndodhur realisht? Një pulë është vjedhur në kasollën e një banori në këtë fshat. Policia nuk e ka zgjidhur vet këtë çështje, por e ka referuar atë në prokurori. Sigurisht që edhe vjedhja për një pulë është krim, por kur gjithçka ndodh në një periudhë kur rrëmbejnë dhe zhduken njerëz, një ngjarje e tillë nuk ka sesi të mos shkaktojë të qeshura. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube, Jeto Shëndetshëm.